Unë them drejtën, nuk di asgjë fare, sepse nuk jam kontaktuar nga askush, kështu që edhe besoj që është ende herët, kështu që mbetet për të parë. Por aq pak kohë sa qëndrova, u përshtata mirë, ambientova, krijova respekt për klubin, për tifozët, për gjithë ata njerëz që ishin pjesë e Partizanit. Në planin individual do thoya që po shkon shumë mirë, sepse edhe paraqitjet e mia kanë qenë deri diku pozitive, domethënë, plus që edhe aktivizimi ka qenë gati çdo ndeshje. Por pritshmëritë për ekipin, në fakt këtë sezon ishin akoma më të larta se sezoni i kaluar, por që fillimi i kampionatit nuk ishte aq pozitiv për ne. Objektivi jonë është ngjitja e Super League. Në momentin që, siç e thëti, thritën lojtarë që nuk kam pas ekip, domethënë thjesht stërvitën me ekipe dhe s'kam pas aktivizim, domethënë ndeshje të plota 90 minuta, normalisht që edhe unë shpresoj. Sigurisht që dëshira ishte e madhe, sepse edhe momenti im, domethënë këtë moment që po flasim, ishte i mirë, edhe aktivizimet kanë qenë të plota, po edhe do të thoja unë edhe pozitive. Që normalisht e prisje, por që këto janë disa gjëra që s'janë dorën time.